Tërmeti 26 nëntorit 2019 dëmtoi një numër të lartë ndërtesash në Durres, disa nga të cilat u vlerësuan si të pabanueshme nga Instituti I Ndërtimit. Këto pallate pabanor janë shndruar në objektiv për grabitësit. Duke shfrytzuar mungesën e energjisë elektrike, ata marrin pompat e ujit, dorezat e dyerve dhe çdo material tjetër prej hekurje bakri. Në redaksinë e Adrianet kanë mbërritur disa denoncime ku banorët shprehen se përveç materialeve me vlerë që grabiten, problem mbetet edhe çarja e mureve, me qëllim deportimin në objekt, duke dëmtuar edhe mëtej strukturat e pallateve. Deri tani kanë ndodhur 6 raste vjedhjesh. Janë vjedhur pompa uji, matës uji, një matës elektrik, janë thyer 2 apartamente ku janë marrë edhe disa sende të vogla. Në katet e para janë zhveshur nga çdo lloj skrapi, hekuri dhe bakri. Sipas banorëve, grabicit përdorin doreza dhe nuk lën shenja gishtash. Ndërkohë, për këtë ngjarje, policia ka mundur të ndaloj disa prej autorëve të cilët shpesh janë të mitur. Ditët e fundit janë zbardhur 10 grabitje dhe zhgoditur një grup me 4 hajdut, ku 2 prej tyre ishin të mitur.